Mia ka lindur këtu në spitalin ton me seksion cezare. Ka lindur asfiktik ose fëmijë lodhur. Është reanimuar gjatë në sallën e lindjes, në sallën e operacionit. Ka lind, ka qenë fëmija, ka qenë podalik. Dhe është në protokoll që të lindi me seksion cezare. Që në momentin që ka lindur dhe deri në momentin që fëmija ka ekzituar, nuk ka dhënë asnjë shenjë reagimi të jetës së tij. Është mbajtur me aparatura. Mendojmë që kena bërë që kemi mundur, do me thëmë dhe qëfar kemi në dispozicion, dhe i kemi të gjitha në dispozicion, faktikisht, nuk kemi lënë asgjë pa bërë. Nga të dhënat dhe nga konsultat që kemi organizuar me njëri tjetrin, apo me konsultat telefonike me Tiranën, mund të jetë dhe një patologji e lindur, sepse janë konstatuar dhe disa frakturat të fëmijës, të humerusit, të femorit, të cilat janë vërtetuar me grafi, janë konstatuar që në momentin e lindjes, por edhe nga ortopedi janë vërtetuar. Mund të jetë një diagnozë shumë e rëndësishme, shumë e rëndë, do me thënë e lindur, mendojmë ne, të cilën do ta thotë dhe ekspertiza, sepse fëmija mas i ka ekzituar, ne kemi çuar në morgë dhe presim që të bëhet, edhe insistuam që të bëhet autopsie. Nuk kemi marrë akoma përgjigje. Kanë bërë denoncim dhe sipas kontakteve që ne kemi pasur, sepse ato kanë përjetuar vërtet një dramë të madhe dhe çdo moment kanë qenë të lidhur këtu me ne, kanë ndjekur nga afër punën tonë, mendojnë me aq sa ata kuptojnë, do me thënë, nuk mendojnë që neve nuk kemi lënë absolutisht asnjë gjë mbas dore fëmijës. Por problemi duhet kërkuar pak më thellë, sepse fëmia lindi në këtë gjendje. Kur ne transferuam në reanimacionin tonë, fëmija kishte përveç rrafjeve të zemrës, nuk kishte asnjë shenjë tjetër jete. Dhe me vështirësi të madhe, ne mund të arrinim një farë oksigenimi të lehtë, që apgari, ose nota që ne vëmë në lindje, shkoi nga 1 në 3. Dhe me antë CPAP-it, që është një aparatur që jep oksigen fëmijës me presion pozitiv, një oksigen i kontroluar, kemi arritur të mbajmë gjallë këto ditë, do me thënë. Në ditën e tretë u hoqë kjo aparatura dhe një mënyrë tjetër dhe një oksigeni u përdorë. Pasanaj, problemet janë komplikuar, fëmija bëri kontraktura, i është bërë punksioni lumbar, sepse u mendua për një hemoragji, kur fëmijit lindin me të tjela probleme, hemoragjia rezulton negativë.